E nderuar kryetare! Të nderuar deputetë, Kabinet qeveritar, Të dashur qytetarë, Edhe ne sot erdhi mashtruesi para nesh me një mashtrim ideal dhe po ju tregoj si na mashtroi folësi paraprak në këtë rast kryeministri. Ju lutem, kujdes fjalorin zoti Haradinaj! Ju lutem, mashtrimi nuk është fyerje. Sot ndodhi një mashtrim në këtë fjalim. Ndodhi një mashtrim në këtë foltore e po dua ta demaskoj këtë mashtrim të mënyrës më të keqe të mundshme. E para, kolegia që foli para meje këtu është qe sa vjet në pushtet. Mban përgjegjësi për çmimet, mban përgjegjësi për vjedhjen që po na ndodh në energji, për faturat që po na vijnë. Ky dhe Qeveria e tij edhe ju mbani përgjegjësi dhe s'mund t'i ikni kësaj përgjegjësie në asnjë variant. As s'mund të fshiheni pas këtij Ligjit tavan, as kurrgjë, se oligarkët tu, kryeministër, janë duke shitur e duke blerë energji dhe po ju shtohen kompanitë përditë e më shumë njerëzve të afërm tuaj. Duhet të ketë një korrektësi këtu në këtë rast. E dyta, thotë, po financohen mediat me thasë. Dëgjoni çka po thotë ky! Dëgjoni mirë çka po thotë! Po financohen mediat me thasë. Ky shpenzon më së shumti pare duke ushqyer zagarë me fye shqiptarët. Ju lutem, regjia, Me i fye shqiptarët, me i fye shqiptarët. Ky shpenzon pare, jep pare të partisë me i fye shqiptarët. Kur bën luftë me Serbinë. Ky ka zagarë, ka faqe zagare që me emra e me krejt do t'ia nxjerrim publik edhe vazhdon me e bo edhe sot. Edhe në gjithë urrejtje, edhe në gjithë dallavere. Edhe ata që po e mbrojnë, janë qasi, zagarë, po, po, janë zagarë. Ju lutem, qysh ka më, po, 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 me rajtë të të po, sa që një një Deputeti ose anëtari i qeverisë përdor gjuhë parlamentare në sjelljen e tij në zhvillimin e seancës plenare ose cenon rregullin e seancës, kryesuesi i seancës plenare jep vërejtje duke deklaruar se është duke përdorur gjuhë jo parlamentare. Zoti Haradinaj, ju lutem ulu në vendin tuaj. Ju kërkoj që të uleni në vendin tuaj, po përdorni gjuhë jo parlamentare. Se s'ka guxu me shku. Se s'ka guxu me shku në prokurori. Do të shku ka të dalë në prokurori. Ju lutem që të uleni në vendin tuaj, zoti Haradinaj. Se e ka shpi parën për gazetar, e ka shpi se s'po mujnë në shtrat. Se s'po mujnë kontrollon. E kështu ka me shku, ju lutem. Me foltore nuk lejojnë mashtrime. Kemi ardhur si deputet, kemi ardhur me kry punë që na ka me kry. Po me shku foltoren për mashtrime të tilla nuk lejojnë. Vazhdojmë me rendin e ditës.